për sa kohë do të jetë Berisha në pushtet, në opozitë, për sa kohë do të jetë Berisha lider i opozitës, Edi Rama është i garantuar në pushtet, sepse është skema politike elektorale në marrëveshje që kanë bërë këta dy njerëz në 2008, e cila shkatron çdo lëvizje të re politike në Shqipëri. Pra, çdo kush i cili ndërron apo e ka objektiv largimin e pushtetit Edi Ramës, duhet kuptojnë që Edi Rama nuk largohet pa shkrirjen e partisë së Sali Berishës, sepse partia e Sali Berishës mban peng opozitën shqiptare dhe pluralizmin politik, dhe nuk ka asnjë formë, asnjë mënyrë që të realizohet largimi i Edi Ramës me votë, sepse Edi Rama këto opozitë të copëzuar, të shitur, të blerë, të korruptuar, e ka tërësisht në kontrol, e menaxhon. Ka, do më thënë, a ishtë menaxheri i gjithë kësaj lëvizje tektonike që ndodhë dhe ne shikojmë. Është një aktrim i plot i tyre.